Beatrix Armosa i kohët e fundit ka qenë në qendër të vëmendjes nga mediat. Bukurosha shumë aktive në rrjetet sociale, ajo së fundmi poston një fotografi ku la pa fjalë ndjekësit. E veshur me një fustan të gjelbër, Beatrix shkëlqente e tëra. Ajo si lozënjare që është, nuk la pa tërhequr fustanin duke marrë vëmendje me këmbën e saj.